Nëse do të marrim një hadith profetit Ali Salatu Selam, i cili flet për vlerën e dy fjalëve të mëdha, në hadith i cili e transmeton Imam Tirmidhiu nga Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, thot se e kam dëgjuar profetin Ali Salatu Selam të thot: Afdalu dhikru la ilaha illallah wa afdalu dua alhamdulillah. Thot profeti Ali Salatu Selam në këtë hadith, profetit në këtë fjalë të tij, thot që përmendja ose dhikri ose kujtesa e Zotit më e mirë është fjala la ilaha illallah. Dhe duaja, lutja më e mirë, thot, është lutja elhamdulillah. Ky është hadithi i profetit alayhi salatu sallam, i cili përmban dy gjëra. E para në këtë hadith thot afdalu dhikr, dhikri më i mirë. Dhikri më i mirë, thot profeti alayhi salatu sallam, është la ilaha illallah. Dhe duaja më e mirë është elhamdulillah. Kështu vjen në këtë hadith profetit alayhi salatu sallam. Pra, qëndron pak e ky hadith i dërguarit të dërguarit Allahut Muhammedit alayhi salatu sallam, i cili na tregon në këtë hadith ku thot që afdalu dhikr la ilaha illallah. Përmendja më e mirë është fjala la ilaha illallah. Do të thonë që në përgjithësi dhikri, ne kemi thënë që dhikr do thotë të kujtosh Zotin, duke thënë alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar. Pra, kjo është e përgjithshmja. Më e mira e tyre, thot profeti alayhi salatu sallam, është fjala la ilaha illallah. Pra ti të pohosh, të deklarosh me gjuhën tënde, me zemrën tënde dhe ta reflektosh atë në veprimet e tua, duke thënë la ilaha illallah. Kjo është, thot profeti alayhi salatu sallam, përmendja ose dhikri më i mirë. Le të qëndrojmë pak kjo pjesë e hadithit profetit alayhi salatu sallam, i cili thot është më e mirë. Pyetja normal që bëhet në këtë rast është: por pse është më e mira kjo? Sepse domethënia e saj është shumë e rëndësishme. Domethënia e kësaj fiale ka një rëndësi shumë të madhe ke Allahu, por domethënia e kësaj fiale në momentin kur ajo vendoset në zemër dhe më pas shprehet me gjuhën e njeriu dhe me aq sa i ka mundësit e realizon atë. Kjo fjalë do thotë se nuk ka kush që meriton adhurimin përveç Allahut. Nuk ka kush që meriton, pra, çdo adhurim që bëhet, askush nuk e meriton, përveç krijuesit gjithësisë që është Allahu i lartë madhëruar. Kjo është kuptimi i kësaj fjalës. Normalisht që është nga fjalët më të bukura të Zotit. Është nga fjalët më të mëdha tek Allahu xhelel xhelaluhu. Është nga ato fjalët që realisht kur Musa alayhi salatu selam i kërkoi Zotit të tij dhe i thotë: O Zotim, më tregoj një lutje që unë të lutem me ty, që të lutem ty me këtë lutje që është nga lutjet më të rënda ose nga lutjet më të bukura ose nga lutjet më të mira. Atë i thot Allahu xhelel xhelaluhu që o Musa, thuaj la ilaha illallah. I tregoj këtë lutje, pra këtë dhikr i themi, këtë përmendje. Tha: O Zotim, se Musa i kujtohej se do kishte një lutje tjetër specifik. Tha: O Zotim, po gjithë thon këtë fjalë. Thot Zoti xhelel xhelaluhu: O Musa, sikur 7 qej, 7 toka, dhe çka ka në to? Të vendosen në një anë peshorës, dhe fjala la ilaha illallah në një anë tjetër të peshorës, padyshim se do të peshohet dhe nuk ka më të rëndë se kjo fjalë. Pra kjo fjalë është më e rëndë se qejt dhe toka. Kjo fjalë ka një peshë të madhe tek Zoti xhelel xhelaluhu. Sikur njeriu të paraqitet tek Zoti pa asnjë lloj vepre të mire përveç kësaj fiale, ai do të shpëtojë ke Allahu xhelel xhelaluhu. Prandaj vjen hadithin e profetit Ali sallallahu alaihi wasallam, i cili thotë për rëndësinë që të madhe që ka kjo fjalë, thotë do të paraqitet njeriu në ditën e Kiametit dhe do t'i hapen atij 99 regjistra. Imagjinoje një regjistër, thotë profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, mbaron aty ku i mbaron shikimi i tij, aq i madh. Do të hapen 99 regjistra të njeriu, do të jenë bosh. Nuk do të ketë vepër të mirë. E do t'i thohet këtij njeriu: "Ore, ke arsye, ke justifikim, ke diçka të mirë që ke bër?" Nga që i shef 99 regjistra, kur i shef ato bosh, tremet, thot: "Jo, nuk kam asgjë të mirë." Do t'i thohet ti njeriu: "Po, ke ne, ti ke një vepër të mirë, është një kartë e vogël,
që është shënuar për ty la ilaha illallah. Tha o Zot, po çfarë do të bëj kjo fjalë para 99 regjistrave? Do të di çfarë sa të mëdha janë këto regjistrat, aty ku mbaron shikimi i njeriu, do të jenë në një anë të peshorës 99 copë, kurse e karta e vogël në një anë tjetër të peshorës. Dhe ai e futi logjikën në këtë rast duke thënë çfarë do të bëj kjo kartë e vogël që është nuk kjo fjalë para 99 regjistrave. Do t'i thotë Allahu Gjeli Gjelalu këti njeriu që sot nuk do t'i bëhet pa drejtësi askujt. Dhe vendose 99 regjistra, thotë profeti alayhis salatu wassalam në një anë peshorës, dhe vendose fjala la ilaha illallah në një anë tjetër. Dhe thotë nuk ka më të rëndë se kjo fjalë. Pra ato rëndojnë dhe 99 regjistra bëhen shumë të lehta para kësaj fjalës. Dhe thotë profeti alayhis salatu wassalam dhe nuk ka më të rëndë në peshorën e Zotit se kjo fjalë. Pra ne dhe në këtë hadith, profeti alayhis salatu wassalam thotë afdalu dhikr. Dhikri më i mirë. Dhikri më i mirë është fjala la ilaha illallah. Fjala la ilaha illallah për shkak të domethënies dhe kuptimit që mbart ajo, prandaj ka këtë kuptim shumë të madh. Që do thotë se njeriu njëson krijuesin e gjithësisë në të gjitha adhurimet e tij, në të gjitha veprat e tij. Pra që do thotë, ai kur i lutet, ai beson bindshëm se lutja nuk e meriton kush përveç Zotit. Ai kur i frikësohet vetëm krijuesit të gjithësisë. Ai kur mbështetet, i mbështetet vetëm Zotit. Ai kur shpreson, shpreson vetëm krijuesin e gjithësisë. Pra që do thotë çdo adhurim që i dedikohet vetëm Allahut Xhelel Xhelalu, ai nuk ia dedikon askujt tjetër përveç Allahut. Prandaj dhe tek zemra e tij çfarë ka pastrim të plotë me besim të pastër monoteist ndaj krijuesit të gjithësisë. Pra ne themi që fjala la ilaha illallah në kuptimin e saj dhe në domethënien e saj se këtu e merr vlerën dhe e merr rëndësinë kjo fjalë kur kuptohet në domethënien e saj dhe që ngulitet në zemrën e çdo besimtari. Pra kur themi në la ilaha, do të thosë se njeriu mohon çdo lloj adhurimi që bëhet në këtë botë, i mohon gjitha. Dhe më pas pohon bindshëm dhe me bindje të plot dhe me siguri të plot se ai i cili meriton adhurimin është vetëm Allahu, një askush tjetër. Skepse të shkosh në për këto vendet, ne i themi thonë za pseudo vende të mira, që realisht ato nuk janë të mira, por janë të këqija, që ti shkon dhe lodhesh duke nezi qëri aty, duke nezi qëri aty më tanë, duke menu se ke i mali, apo ke i fusha, apo ke i rapja, apo ke i burimi, apo ke i puzi, ka vendet të mira, jo mos u lodh kot. Zoti Xhelel Xhelalu ta ka tregu ty se kush është vendi i mirë. Vendi i mirë janë këto vendet, shtëpiat e Zotit që janë xhamiat. Ke këto vende, e di pse janë të mira? Jo se po u futet ti dhe preke mujin e kësaj xhamie, do të heci marr. Jo, absolutisht. Janë të mira këto vende sepse në këto vende adhurohet vetëm krijuesi i gjithësisë. Në këto vende i jepet haku i kujt i fjalës la ilaha illallah. Besimtarët kur vinë në xhami i luten dhe adhurojnë vetëm kë. Vetëm krijuesin. Allahun krijuesin e gjithësisë, Xhelel Xhelalu, askënd tjetër. Prandaj këto vende konsiderohen vendet më të pastra, më të mira tek Zoti. Po pse? Se këtu madhërohet, lartësohet, shenjtërohet vetëm emri i Zotit, krijuesi i gjithësisë. Prandaj është vend i mirë. Kurse vende të tjera të cilët i luten të vdekurve apo i luten dikujt apo mendojnë se duke nes në atë vend ty do të heci marr, ato janë vende të këqija, nuk ka lidhje. Po pse janë të këqija? Sepse besimi është i gabuar dhe çdo besim i gabuar është i pisët ke Zoti Xhelel Xhelalu dhe nuk pranohet. Kjo është logjika e kësaj fjale. Për ne dhe Allahu Xhelel Xhelalu ku na tregon neve në ajetin Kur'anor kur thotë innamal mushrikuna najisun fala yaqrabu masjid al-haram. Thot Zoti Xhelel Xhelalu paganut, i dhujtarët janë të pisët. Prandaj mos i futen vendit, mos i afrohen vendit të shenjtë. Vendi i shenjtë kuptimin e gjuhës arabe thot vendi i pastër. Po pse mushrikët paganët e Mekës ishin pisët? Ata nuk ishin pisët se janë trupin e tyre dhe rrobat e tyre, jo. Ata ishin pisët besimin e tyre. Çdo besim i cili nuk lartësohet dhe nuk madhërohet dhe nuk njësohet krijuesi i gjithësisë është i pisët këne. Prandaj ky besim nuk vlen dhe nuk bën. Prandaj Zoti Xhelel Xhelalu i ka konsideruar vendet që janë xhamiat, vendet pastra, të shenjta, po pse? Sepse këtu është besimi i pastër. Sepse këtu madhërohet dhe lartësohet vetëm krijuesi i gjithësisë, askush tjetër. Për ne kjo fjalë la ilaha illallah ka këtë kuptim të madh. Nëse neve nuk e kuptojmë këtë fjalë dhe themi la ilaha illallah gjithë ditën,
Dhe ndërkohë, ne në besim e kundërshtojmë këtë fjalë, nuk vlen. Nuk ka vlerë kjo fjalë tek Zoti Xhelel Xhelaluhu. Prandaj vlera e madhe që peshorit tek peshora ti, ke peshori atij njeriu që ne tham, ku vendosen 99 regjistra. Dhe la ilaha illallah në një anë, peshoj më shumë për shkak të besimit që ai kishte dhe të kuptimit dhe ai u mundua që të realizoj atë. E realizoj plotësisht apo pjesërisht, kjo është çështje që i takon takatit njeriu dhe forcës që ai ka. Por ai i ka bindje në zemrën e tij se i vetmi i cili meriton adhurimin është krijuesi i gjithësisë. Po pse e meriton? Ai na krijoi, ai na furnizoi, ai na sistemoi. Ne ishim para shumë vitesh, nuk ishim, sot jemi dhe pastaj do kthehemi ke ai që na solli. Dhe për këtë arsye kur ai na dha jetën, vdekjen, rrezikun, na sistemoi, na i dha gjithë bagatit, mirësitë, kush tjetër përveç atij meriton adhurimin? Absolutisht askush. S'mundesh ti lutesh, apo ti drejtohesh, apo ti falesh dikujt për krijesave, qofshin këto edhe profetët e Zotit, pra, që janë njerëzit më të pastër, njerëzit më të mirë, njerëzit më të dashur tek Zoti, qofshin dhe ata, ti lutesh aty në për hallet dhe problemet e tua, është krejtësisht e gabuar. Nuk lejo, Zoti e ka ndaluar rrobësisht. Nëse ti e bën këtë gjë, do thotë se ti e prishe kuptimin e kësaj fjalës, fjalës kujt? La ilaha illallah. Qoftë kjo edhe me lajkët. Si që është Gjebraili, Mikaili, Israfili, gjithë këto melajket që janë gjallë sot e kësaj dite, ti lutesh aty në absolutisht që s'lejo. Sepse Zoti Xhelel Xhelaluhu na ka treguar la ilaha illallah, që do thosë se nuk ka kush e meriton adhurimin përveç Zotit krijuesit gjithësisë. Ai e meriton sepse ai na krijoi, ai na furnizoi dhe ai na i dha gjithë këto të mira që ne ndodhemi. Ai sistemoi të gjithë këtë galaktikë që sot kjo është e mrekullueshme. Prandaj dhe ne pohojmë me bindje të plotë se askush nuk e meriton adhurimin përveç krijuesit gjithësisë. Prandaj dhe profeti Ali sallallahu alajhi wasallam i kthehemi fjalës profetit Ali sallallahu alajhi wasallam i cili thotë afdalu dhikr, dhikri më i mirë është fjala la ilaha illallah. Prandaj profeti Ali sallallahu alajhi wasallam për këtë fjalë që ndroi në Mekë, tua tregonte dhe tua ngulliste në zemra dhe në mendjet e Mekasve 13 vjet, vetëm këtë fjalë. I thoshte me kazve i mblithë o njerëz, thoni këtë fjalë do shpëtoni. I tha xhaxhajt vet, momenti që po jipte shpirt. Imagjinoj momenti që po jipte shpirt, ishte prezent dhe në prezent xhaxhajt ishte edhe Ebu Xehli, armiku i profetit. Ai shkëndi po jipte shpirt. Dhe profeti Ali sallallahu alajhi wasallam i tha xhaxhajt, o xhaxhajt, thuj la ilaha illallah. Thuje këtë fjalë, që me këtë fjalë unë të argumentohem ke Zoti, them o Zot, ky e tha këtë fjalë. Kurse Ebu Xehli, armiku i fesë dhe armiku i profetit alayhi salatu wasalam, dhe Firauni i këtij umeti, ishte pranë xhaxhajit profetit dhe i thotë: "O Ebu Talib, a targhabu an millati Abdul Muttalib? O Ebu Talib, do ta lesh fen e babës tat për ta prek sedër, duke ditë se feja e babës ti ishte devijuar." Ishte fe pagane, nuk ishte fe islame, pasë, monoteiste. Dhe aji e prekte në sedrë që e, mos e li fe në babës ta. Dhe profeti i thoshtë, o gjajim, thuje këtë fjarë, do shpëtosh, do hysh gjëmë. A i vdish me këtë fjarë. Ta unë jam me fe në babës tem. Për qëfar? Ga sedra e smunme, që mos thoshtë e bijgjeli që e bitalit, e la fe në babës vetë, ta unë jam me fe në babës tem. Allah në rritë. Një nga forma dhe mënyrat e devijimit njerëzve është i prekësh se edhe duke thënë, po baba jot ka qenë kështu? Si do të ketë qenë baba jot? Nëse ai ka qenë i devijuar, nuk ke pse ta marrësh si model për devijimin e tij. Dhe profeti Ali sallallahu alajhi wasallam 13 vjet në Mekë qëndroi duke i treguar njerëzve këtë besim, këtë fjalë, rëndësinë e madhe që ka kjo fjalë. Pra o njerëz i thot profeti Ali sallallahu alajhi wasallam në këtë hadith, pra dhikri më i mirë është fjala la ilaha illallah. Sepse këtë fjalë Zoti Xhelel Xhelaluhu për hir të kësaj fjale e krijoi njeriu, për hir të kësaj fjale ne sot jemi këtu, për hir të kësaj fjale ne do pyetemi para Zotit që realisht a ja dham hakun kësaj fjale apo jo. Dhe për hir të kësaj fjale Zoti krijoi kiametin, për hir të kësaj fjale Zoti krijoi ditën e ringjalljes kur njerëzit do dalin para Zotit dhe do të pyeten, dhe për hir të kësaj fjale Zoti Xhelel Xhelaluhu krijoi xhenetin dhe xhehenemin. Kush i dha hakun kësaj fjale, do të hy në xhenet.
Kush nuk i dha hakun, ose e shkeli, ose nuk i dha, nuk i dha të drejtë kësaj fjale, pra e kundështoi këtë fjalë, padyshim se ai do të jetë për banorët e zjarrit. Prandaj kjo fjalë është shumë e rëndësishme dhe profeti Ali sallallahu alajhi wasallam thotë është dhikri më i madh. Për domethënien që ka. Më pas thotë profeti Ali sallallahu alajhi wasallam dhe lutja më e mirë thotë është elhamdulillah. Lutja më e mirë është thush të falenderoj Allahun xhelal xhelaluhu. Pra që do të thotë, kur Allahu të ka kriju dhe t'i ka dhënë gjithë të mirësi, ti funfare harron t'i thush Zotit falenderoj ty o Zot për mirësi që më ke dhënë, kjo është fatkeqësi. Ta hash ushqimin që Zotit begatoi, jo se ti e meritove, po Zotit xhelal xhelaluhu dha ushqimin. Zotit xhelal xhelaluhu dha ujin për të pi, dhe ti e pin ujin, pa bismillah. Dhe mbasi e maron nuk thu elhamdulillah. E ha ushimin pa bismillah, dhe kur mbaron nuk thu elhamdulillah, Zoti na rujt. Pra ky është mohues i begative të Zotit. Prandaj dhe profeti Ali sallallahu alajhi wasallam thotë, duaja më e madhe është thush, të falenderoj ty o Zot që më dhe gjithë të mirësit. Ne elhamdulillah e përmend shpesh kësë, se është për të përmend. Ne elhamdulillah e kemi oksigjenin falas për ditë dhe për natë në çdo sekond. Ne marrim frymë, nxjerrim, pra e thithim dhe nxjerrim oksigjenin. Dhe marrim aq sa Zoti xhelal xhelaluhu na ka caktuar. Edhe ky e ka bërë Zoti këtë lloj oksigjeni të përshtatshëm për trupin dhe neve ta marrim atë. Kurse këta të cilët janë sprovuar, Zoti na rujt për kësaj smunje që ne e kemi sot, të cilët u mungon oksigjeni, shkojnë me bombla tër, marrin oksigjen me bombla, mbaron i bombël, shkon i bombël shkokat gati orë gjysë. I bombë 30 apo 40 litra, shkon një orë e gjysë, 2 orë, varet nga gjendja e pacientit. Me oksigjen, baron dhe i ta blej prapë, se nuk marota. Ose për ndryshe, do të shkojnë në spital me oksigjen dhe varet se sa. E kur vjen puna, ne dhe haron të i themi Zotit, falenderoj ty o Zot, i cili ma dhe gjithë këtë mirësi, dhe ka për njerëzve që e thithin oksigjenin, kjo një nga mirësit, se Zot, mirësit e Zotit janë pa numër ta. Për ne thot profeti Ali e thot Zotin Kur'an, o in të rukdu ni'mat Allahi la tuhsuha. Nëse do t'i minumërosh begatit e Zotit, nuk do t'i arrish kur. Aq shumë jam. Po për flasim njërën për tyne. Dhe më pas ti, harron, ta falenderosh Zotin tënë për këtë njërësit madhe që t'ka dhënë. Për ne thot profeti Ali sallatu selam, duaja më e madhe është të falenderosh kryusin e gjithësisë. Sepse në momenti kur ti e falenderon Allahu, ti po hënë se është ai i cili forca dhe fuqia e ti që ta dha këtë begati dhe këtë mirësi. Dhe ti beson binçëm se është i vetmi i cili ta ofroi këtë, dhe askush tjetër përveç ti. Kjo pak a shumë mbështet kuptimin e fjalës la ilaha illallah. Pra momenti kur ti e falenderon Zotin, ti pohon dhe ke besim në zemrën tënde dhe që o Zot, të falenderoj ty se i vetmi që më furnizove. Je i vetmi që më adhurove. Je i vetmi i cili ma përshtate ose mi krijove mundësit që unë të arri këtë. Prandaj ti i vetmi cili meriton falenderimet dhe lavdërimet. Tu është kuptimi i fjalës falenderimi i Zotit xhelal xhelaluhu. Prandaj dhe profeti Ali sallallahu alajhi wasallam thotë që duaja më e madhe është falenderosh Allahun xhelal xhelaluhu. Kaloi njeriu gjithë këto vite të mëdha që Zoti i ka dhënë jetë, i ka dhënë gjithë këto mirësi dhe në fund fare ai në ditë jo, kalon javë, kalon muaj, apo kalon vite, ai harron të falenderojë Zotin. Unë muslimani nuk ka shanse që ta kaloj, jo momentet, po çdo mirësi dhe begati që Zoti i ka dhënë, të harrojë dhe thotë elhamdulillah, absolutisht. Sepse, duaja më e madhe, thotë profeti Ali sallallahu alajhi wasallam, është të falenderosh Zotin e lartë madhëruar për mirësit dhe begatit që i të ka ofruar dhe ti ka dhuruar. Kjo është logjika e kuptimit të fjalës së hadithit profetit Ali sallallahu alajhi wasallam. Prandaj, ky hadith e mbyll me këtë duke e rikujtuar dhe i herë hadithin e profetit Ali sallallahu alajhi wasallam, i cili thot që profeti Ali sallallahu alajhi wasallam thot dhikri më i mirë është fjala la ilaha illallah, dhe më pas thot duaja më e mirë është falenderosh Allahun krijuesin e gjithësisë duke thënë elhamdulillah për çdo begati që Zoti ka dhënë. Ti e falenderon atë duke besuar se është i vetmi i cili ta ka dhuruar dhe është i vetmi i cili meriton që të falenderohet për këtë mirësi dhe begati. Zoti ashtu blesë, po vjen koha e namazit. Lutim Allahun që ta bëjë dobimin këto gjëra.